Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në Teatrin Kombëtar të Kosovës po bën homazhe për artistin Rasim Thaçi Cima, i cili humbi jetën nga COVID-19, i shtrirë në klinikën infektive që disa ditë 71 vjeçari nuk ja doli në luftë kundër koronavirusit. Ushtruesi detyrës së presidentit Glauk Konjufca dhe kryeministri Albin Kurti kanë bërë homazhe në nderim të Rasim Thaçi. Ata po ashtu janë nënshkruar edhe në librin e zis. Homazhe po bëjnë edhe personalitetet të tjera nga jeta politike, kulturore dhe sportive, si dhe qytetare familjar të të ndjerit. Varrimi i Rasim Thaçit do të bëhet në fshatin e tij të lindjes në Vukovc prej orës 13. Për shuarjen e ikonës së humorit, ngushëllime i kanë shprehur familjes, përfaqësues të institucioneve shtetërore, i gjithë komuniteti artistik si dhe qytetar nga të gjitha trevat shqiptare. Ndjekim në vazhdim deklaratën e ushtruesit të detyrës presidentit Glauk Konjufca dhe kryeministrit Albin Kurti pas homazheve në Teatrin Kombëtar. Rasim Thaçi ka qenë faktikisht pjesë e pandashme e familjeve tona për dekada me radhë, na ka shoqëruar dhe na ka dhënë buzëqeshjen edhe në kohën e zymtis të okupimit. Prandaj do të mbahet mend gjithmonë, do të nderohet dhe do të kujtohet gjithmonë nga populli jonë. Vepra e tij është e paharrueshme. Gëzimin dhe humorin e tij e shtonte kudo e tërë kohën duke ndarë me të tjerët. Ndërka që neve tani na duhet që ta zvoglojmë dhëmbjen dhe pikëllimin për të duke e ndarë me njëri tjetrin. Vdekja e tij, përveç se parakoshme, na ngjon edhe e pabesueshme. Sot bashkë vendosëm lule të freskta për këtë lamtëmirë të fundit, kur ne përkulemi me nderime dhe mall për Rasim Thaçin Cima. Edhe 200 mjek të Kosovës sot udhtojnë për në Kuks për të marrë dozën e parë të vaksinës anti-Covid. Kryetari i Federatës Sindikale të Shëndetësisë së Kosovës, Blerim Sylla, ka thënë se 250 mjekët që u vaksinuan të shtunën e kaluar janë mirë me shëndet dhe se nuk kanë pasur ndonjë problem të theksuar për pos reakcioneve normale. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar se në Kosovë së shpejti do të arrijnë 24.000 doza të vaksinës AstraZeneca. Një ditë më parë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, si pasojë COVID-19, kanë vdekur 6 persona. Si pas institutit, janë testuar gjithsej 4.318 mostra, prej të cilave 860 raste rezultojnë pozitive. Aktualisht, numri rasteve aktive me COVID-19 në vendi tonë është 13.106. Kryetari Odës së mjekëve të Kosovës, Pleurat Sejdiu, ka thënë se tashmë vendi ka hyrë në valën e tretë të pandemisë, ku numri rasteve me koronavirus është duke u rritur në mënyrë drastike. Tutja i tha se qeveria duhet të bëjë një balans ndërmjet shtrëngimit të masave dhe dëmit sa më të vogël të ekonomisë. Edhe pse nuk është shpallë si valë e tretë, unë besoj se nëse vetëm se bëhet një analizë e thjeshtë, domthonë e periudhave të në mënyrë të rritjes numrit drastik, atëherë mund të them se jemi në fazën e tretë të padeklaruar dhe tani se sa mund të ndikoj mbyllja. Nuk di, unë mendoj se diçka duhet të ndërmirret. Unë mendoj se dikush duhet të marrë përgjegjësinë për heqjen e të gjitha këtyne restriksionet të cilat kanë qenë ashtu të pakta dhe të pa monitoruara në vigjilje të zgjedhjeve dhe heqja atyne gjatë zgjedhjeve ka shkaktuar këtë dëm që kemi ne tani. Nështë me sigur do të ishte një numër pak ma e kurven ma nga dalë. Suksesi i qeverisë së re do të varet nga krijimi i vendeve të reja të punës, vlerëson Agron Demi nga Instituti GAP. Ai thotë se ligji për zonat ekonomike mund të ndikojë në rritjen e zhvillimit ekonomik dhe hapjen e vendeve të reja të punës nëse hartohet si duhet.
Një prej problemeve kryesore që janë përmend para zgjedhjeve të fundit është papunësia, varfëria, izolimi. Edhe këto janë do të jenë tema me cilat do të vlerësohet edhe qeveria e re, për shkak se dialogu e çështjet tjera janë vlerësuar më pak të rëndësishme, andaj suksesi i qeverisë së re do të varet pikërisht sa i përket krijimit të vendeve të reja të punës. Edhe ligji për zonat ekonomike mundet me qenë një prej faktorëve që ndikon në zhvillim ekonomik edhe në rritjen e vendeve të reja të punës, nëse hartohet si duhet edhe nëse punohet konform atyre normave ligjore kur të vendosen. Siguria e punëtorve në vendet e punës mbetet shqetësuese. Gjatë vitit 2020 në vendet e tyre të punës kanë vdekur 16 punëtor. Kryeinspektori për sigurinë në punë Agim Milaku tha se gjendja në sektorin privat nuk është e kënaqshme dhe se inspektorati i punës po has në vështirësi për të ndryshuar këtë gjendje. Sektori i ndërtimit është sektori ku është numri më i madh i punëtorëve të punësuar. Është sektori që po paraqet probleme më të mëdha. Aty kemi numrin më të madh të aksidenteve, qoftë aksidente ku punëtorët psojnë lëndime të riparueshme, pariparueshme, po edhe tekim për fatin e keq. Që neve gjithmonë po tentojmë me zvoglu në maksimum, eventualisht me shku ka zero aksidente. Në vitin 2020 kanë humbur jetën në vend punës 16 punëtorë, por nuk kanë qenë që të gjithë për shkaqe të kushteve të punës edhe të ushtrimit të përfundimit të punës. Dy kanë qenë prej vdekjes natyrshme, kanë psu infrakt. Tre tjerë kanë qenë në shtëpia private, që shtëpia private shpesh është e pamundur edhe me i kontrollu, sepse kanë lidhje familjare, me lidhje familjare punojnë. Edhe 11 kanë qenë humbje jete për shkak të ushtrimit veprimtarisë punonse në subjektet e caktuara punonse. Drejtori i inspeksionit në komunën e Prishtinës Adonis Tahiri thotë se subjektet politike të cilat janë dënuar gjatë fushatës zgjedhore për mos respektim të masave parandaluese të COVID-19 po tregohen hipokrite duke mos paguar gjobat e shqiptuara ndaj tyre. Tutja i tha që shumë prej punëve të planifikuara gjatë vitit kaluar kanë mbetur mbrapa si pasojë pandemisë. Sa i përket buxhetit, drejtoria e inspeksionit nuk shpenzon, pra nuk ka linjë të caktuar buxhetore për shpenzime, mirë po ne inkasojmë të hyra për shkak të gjobave që i shqiptojmë çdo ditë. Dhe deri tash inkasimi është në nivel të duhur, nuk kemi probleme në inkasim të gjobës, përjashto disa subjekte politike të cilat janë gjobitur gjatë kësaj fushate të fundit dhe të cilat përveç se janë treguar hipokrite në fushat, po tregohen njësoj edhe më tutje duke mos i paguar gjobat, mirë po se cila prej atyre gjobave, si që kemi thënë, është proceduar tek përmbaruesi dhe do të inkasohet në formë tjetër. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne, miru pafshim.